Pas 11 majit, Shqipëria do të bëhet, do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, do të jetë madhështore ose do t'i gëzohet një modeli të ri politik. Të paktën, kështu thon sloganet e partive politike që marrin pjesë në këto zgjedhje. Të gjithë po premtojnë gjëra të mëdha, duke theksuar se vendi ynë meriton akoma më shumë, por le të ndalemi pak tek secili prej tyre. Shqipëria 2030 në BE bashkë me Edin dhe Partinë Socialiste. Një slogan mjaft i qartë politik. Partia Socialiste premton integrimin në Bashkimin Evropian dhe kjo gjë arrihet vetëm me Edi Ramën në krye. Mesazhi pa PS nuk ka BE. Shqipëria madhështore. Një thirrje e fortë me krenari kombëtare. Partia Demokratike sjell një version të ngjashëm me Make America Great Again të Donald Trump. Ajo e paraqet veten si e vetmja forcë politike që mundet ta shpëtojë vendin. Shqipëria meriton më shumë. Një slogan që evokon sakrificat dhe durimin e gjatë në qeverisjen e socialistëve dhe fraksionin Berisha në PD. Koalicioni Euroatlantik lë të kuptohet se Shqipëria kërkon një forcë tjetër. E reja po lind. Një manifest për ndryshim thelbësor. Lëvizja Bashk pozicionohet qartë për një model të ri politik, i cili prezantohet pas një periudhe të gjatë zhgënjimi dhe stagnacioni. Për një Shqipëri ku ja del me punë. Partia Mundësia fokuson si vlerë themelore pikërisht punën, duke nënkuptuar se po targeton shtresën e mesme. Slogani premton luftë ndaj korrupsionit dhe vlerësim të punës së ndershme. Për këtë, kjo parti vë në qendër si model figurën prej sipërmarrësit të Agron Shehajt. Shqipëria vlen më shumë se partia, është thirrja që vjen nga nisma Shqipëria bëhet. Ky slogan vendos interesin kombëtar përballë interesave partijake dhe po ashtu vjen si një lloj kritike për mënyrën se si kanë qeverisur partitë e tranzicionit, duke dominuar shpesh edhe interesat klienteliste. Deri këtu gjithçka duket shpresdhënëse. Nëse kthehemi pas në kohë, sloganet përsërisin veten, ndërsa politika shqiptare ka vënë përballë të njëjtat figura. Në vitin 2005, Partia Socialiste kërkonte të mbante pushtetin me sloganin "Të mbrojmë të ardhmen", ndërsa Partia Demokratike kishte thirrjen "Koha për ndryshim". 4 vite më vonë, Partia Demokratike thonte se Shqipëria po ndryshon, ndërsa Partia Socialiste zotohej për një politikë të re për ndryshim. Në zgjedhjet e vitit 2013, Partia Socialiste premtoi rilindjen, ndërsa Partia Demokratike zotohej se ishin ata ndryshimi përpara. 4 vite më vonë, Partia Socialiste bënte thirrje për Shqipërinë që duam. Ndërsa Partia Demokratike kishte si slogan Republikë të re, ekonomi e fortë dhe nesërme e sigurt. Në zgjedhjet e vitit 2021, Partia Socialiste u shpreh se nuk ka kohë për pushim, ndërsa Partia Demokratike tha se me ta Shqipëria fiton. Por në fund zgjedhjet janë të shpejta, ndërsa ndikimi i një vote zgjat më shumë, ndaj voto i informuar dhe me përgjegjësi.